Këta janë prindrit? Po, po. Ajo gjyshja që ishte të shpia? Ajo është... Ajo është vjera? Ajo është po. Është nëna bashkëshortit. Nëna bashkëshortit. Po. Të dy kanë ndruar jetë? Jo, vetëm babai. Vetëm babai. Nëna, ku është? Do më thënë, gjyshërit nuk i kemi. Si nga ana e babit dhe nga ana e mamit. Kemi vetëm gjyshet që i duam shumë, i përshëndesim gjyshet. Atëre duan një përshëndetje speciale të dyja gjyshet. Po. Edhe nga Ekeleda, për po. Mamin e vetë dhe për po. Nënën e bashkëshortit, po. Edhe ti për gjyshet e tua në fillim mamit. Po. Dua t'i uroj shëndet, jetë sa më të gjatë pranesh, edhe nuk e di, nuk di çfarë të them, ti kemi sa më gjatë edhe sa më të shëndetshme. Edhe Kejsi për gjyshet. Unë i pus fort, edhe sidomos gjyshen që është në korç, atë nuk e takoj më shpesh. Po edhe atë që e kam aty afër në shtëpi, se ndonjëherë e thash, po e them shpeshherë që na kap ajo rutina dhe harrojmë t'ja themi se sa shumë i duam. Edhe kam një kërkesë për të dyja, nuk e di kush do ta pranoj, po të më mësoni të bëj lakror. Ah, sa e bukur, kjo ishte shumë e bukur. Ishte shumë e bukur.